and they stay there. And they say yeah, and they say there. Cause all I do is scream, scream, scream. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Ludacris going in on the verse, cause I've never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it and my folks locked down. I never went nowhere, what they saying, Luda's back. Blame it on that contour, the hood call it Luda Yak. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. My hands go up and down, like strippers' booties go. My verses still be serving, tight like a million virgins. Last time on a college remix, now I'm on the original version. Can't never count me out, y'all better count me in. Got 20 bank accounts, accountants count me in. Make millions every year, the South's champion. Cause all I do, all I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah. Vitin 2019 u kon viti më i suksesshëm në karrierën time. Grupa ka qenë shumë e fortë. Ajo është realiteti. Plusha dhe një stadion ndër matë mëdhejti të mbotë dhe një kundër një klubi që ka mas shumë di trofej, si në Spanja, ashtu edhe në Evropa, atër është një ndjen edhe ma veçan, po se sërrisht edhe ku qënoj zhgull në atë stadion që gjithmonë e kom pasë andër. Po dash që t'jesh maksimalisht i koncentrum edhe tepërsh ato tonën më të mirën në çdo trening që në fundjavë të zhvillosh ndeshje edhe të fitosh besimin tek treneri. Një knatësi, po një përgjigje ndaj gjitha atyre kritikave edhe një knatësi shumë e madhe ku qënoj shbol. In the kitchen, hot on the stove, water getting boiled. Po sigurisht që një kom falemdru Zotit që më ka jep një mundësi që t'luj në atë stadion edhe kur kom shënu gol atëre kom falemdru Zotit për golin shënu. Ishte 4 ose 5 i mëngjesit ku në priti një orkestr dhe disa simpatizues të Dinamos. Do është qytet që jeton për sport dhe që i kushton shumë vëmendje sport. Ne jam i koncentruar 100% në klub, në sukseset e klubit. Dy ligat që kësha mujtë, mendoj që liga e Anglisë dhe Gjermanisë, do thonë këto dy liga i du ma shumë dhe mendoj që në këto dy liga isha përshtatë ma shpejt se në liga tjera.